Gati Besi le të shkëputemi për pak sekonda, ta kthejmë nga opinioni ku po bën analizat thella. Për kë? Për Shakespeare-in është. No. Oh, kjo është ku e re. Sigurisht se s'e mban kokën para, çofi gjëra. Kjo është nga gjërat më brillante. Çfarë? Oh, sa e hidhur është të shohësh lumturinë në sytë të tjetrit. Se e thot oh. Çfarë thua? Oh, këndron. Sa e hidhur është të shohësh lumturinë në sytë të tjetrit. Genialiteti i Shakespeare-it me një oh është. Katër shekuj më parë? Peshti. Ky e ka njohë njeriu, ky na njeh ne më shumë se ç'e njohim ne veten tonë. Problemi yt. Shakespeare është pikë si njeriu. Zoti. Ky është nga inxhinierët njerëzor më spektakolar. Hajde. I vuri vulën fevziu. Kalon tani nga një inxhinier tek një doktor. Unë ju kam thënë që mund të hyjë në spitalet tuaja në infektivnet do hy pa maskë. Mos. Vetëm limi. Ka ndarë mendin ai rrezikon jetën oplet. Kamikaz fare. Kuria nuk shkon të hetoj. Ka një vit që e thotë mos ka hyrë akoma. Tani kalojmë tek këshilla mjekësore. Është mirë që për shkak të marrjes së shumë rrymave elektromagnetike gjatë ditës, njeriu të paktën dy herë në ditë nga 15-20 minuta të rizbathur në bar, edhe i ftohtë që është bari. 5 minutat e para do të mbërdhin shumë këmbët e mezi, do ta durosh, pastaj të nxehen. Sepse këpucët që kemi ne prej gome janë një djallëzi e madhe dhe kjo është bërë me djallëzi që ne të na mbajë të shkëputur nga toka. Më përpara si ka qenë? Kanë qenë këpucët prej shollë dhe nalanet që mbanin plakat tona, të cilat bënin transmetimin e energjisë dhe ato mbanin energji zero, ishin shumë të balancuara. Duhet të kthehemi prapë në nalanet. Ai është bërë njerëz dhe që ta përdorin dhe këta si terapi. Tërë, tërë, djali pas ka qenë këpucarë.